Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek realiteti kompleks politik i krijuar në Republikën e Serbisë pas zgjedhjeve parlamentare të 17 dhjetorit. Pra, do të analizojmë jetën e brendshme politike në këtë vend të rëndësishëm të Ballkanit Perëndimor, si dhe impaktin që kjo situatë ka në dialogun me Kosovën. Për ta bërë këtë bisedë, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Beogradi të jetë zoti Nikola Burazer, i cili është editor ekzekutiv i European Western Balkans, i cili është ndoshta portali më i rëndësishëm për integrimet e Ballkanit Perëndimor në strukturat pra të Bashkimit Evropian. Zoti Burazer, shumë faleminderit vërtet zotëri që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është kënaqësi për mua. Ju faleminderit për ftesën. Zoti Burazer, doja të filloja duke ju pyetur, si do ta përkufizonit ju realitetin aktual politik në Serbi, sepse analistë shumë serb e quajnë atë si krizë politike. Ju, si do ta përshkruanit atë për ne? Well, I would say that Serbia is in a state of political crisis ever since at least 2019, when the opposition first started boycotting the... Do të thosha se Serbia është në krizë politike të paktën që nga viti 2019, kur opozita fillimisht filloi të bojkotonte parlamentin kombëtar, më vonë zgjedhjet parlamentare. Pra, prej vitesh mund të thuhet që Serbia është në një gjendje krize politike, tregoi disa shenja që do të zgjidhej 2 vjet më parë, kur kishim zgjedhje parlamentare në vitin 2022, sepse pozicioni i dy partive në parlament pas një dialogu të pasuksesshëm, do të thosha, të ndërmjetësuar nga Parlamenti Evropian, por ende kishte disa shenja optimizmi për sa i përket pozicionit të veçuar nga parlamenti, për disa hapa pozitiv që po ndërmerreshin dhe si funksiononte parlamenti. Por pastaj përsëri, ndërkohë, kemi parë përkeqësim në punën e institucioneve demokratike në parlament, përkeqësim në media dhe tani edhe një krizë mjaft kontradiktore pas zgjedhore, duke pasur parasysh të gjitha rregullsitë. Pra, Serbia tani është edhe një herë në situatën ku ka debate nëse opozita duhet të marrë pjesë në parlament, a duhet të pranojë mandatet që ka fituar në zgjedhjet e dhjetorit. Pra, mund të themi se jemi edhe një herë, kemi qenë disa vite më parë, por këtë herë ndoshta edhe në një pozicion më të keq. Zoti Burazer, ishte një fitore e bujshme për presidentin Vuçiç dhe partinë e tij progresive serbe, por kjo fitore po bëhet e hidhur, sepse opozita, por jo vetëm, edhe shoqëria civile, edhe vëzhguesit ndërkombëtar që i monitoruan zgjedhjet, po flasin për parregullsi masive dhe manipulim votash, por nga ana e tij, presidenti Vuçiç nuk po i pranon këto shpjegime. Well, the Serbian government never accepted that there was any problem with elections. Qeveria serbe nuk e pranoi kurrë që ka pasur ndonjë problem me zgjedhjet. Të gjitha gjërat që kemi parë tani për zgjedhjet i keni parë natyrisht në një shkallë të ndryshme. Por në të gjitha zgjedhjet e mëparshme, kjo është arsyeja pse i kemi pasur të gjitha këto kriza. Kjo është arsyeja pse opozita i bojkotoi zgjedhjet në vitin 2020. Pra nuk ka asgjë të re për të gjitha këto polemika. E re është shkalla sepse kemi parë në Beograd që opozita kishte shumë mundësi për të fituar. Dhe pastaj të gjitha këto parregullsi jo vetëm që ishin më të dukshme, por patën një ndikim më të menjëhershëm. Pra, padyshim, është e pashembullt për ne të shohim kaq shumë kritika nga Bashkimi Evropian, nga partitë ndryshme politike, antarë të ndryshëm të BE-s, gjithashtu nga vëzhguesit. Pra, qeveria s'mund të qesh me këtë dhe ta heq nga tryeza e diskutimit. Kjo do të jetë temë kryesore në muajt e ardhshëm, veçanërisht pasi kemi zgjedhje të ardhshme të sigurta dhe në fund të pranverës do të mbahen zgjedhjet lokale në pjesën tjetër të vendit. Pra, do të thosha se jemi në një periudhë shumë të turbullt, pasi edhe opozita po përpiqet të ketë zgjedhje të përsëritura në Beograd dhe në nivel kombëtar në të gjitha nivelet. Por është një pyetje e rëndësishme nëse opozita do të arrijë ta realizojë, por është mjaft e mundshme që vetë qeveria të pranojë zgjedhje të reja sepse i intereson. Mr. Burazer, there are massive protests. Zoti Burazer, ka protesta masive në Beograd. Ka patur edhe më herët protesta në qytete të tjera kryesore të Serbisë.
A mendoni ju se publiku po fillon të kuptoj se nuk mund të shkohet larg me politikat e presidentit Vučić dhe të ndjekin atë që po u thon partitë opozitare, por edhe shoqëria civile? What the opposition parties and the civil society is telling them. It seems to me that people are just more fed up with the situation. The situation was quite similar in recent years. Më duket se njerëzit janë më të lodhur me situatën që ka qenë shumë e ngjashme në vitet e fundit. Asgjë nuk ka ndryshuar në mënyrë dramatike, por mendoj se pas vitit të kaluar, pas të shtënave masive, kishte një reagim mjaft të fortë të gjithë publikut në drejtim të mobilizimit, luftës për të ndryshuar diçka në shoqëri. Mendoj se tani qytetarët janë shumë më të lodhur me situatën, për këtë arsye nuk do t'jetë lehtë që qeveria thjesht i shpërfill protestat dhe sigurisht do t'jetë një sfidë për opozitën të vazhdojë duke pasur këtë shtytje të fortë, sidomos duke pasur parasysh motin këto ditë. Do t'jetë shumë ftohtë për pjesën tjetër të janarit dhe zakonisht do të ketë numër të madh në rrugë, jo vetëm në Beograd, por edhe në qytete të tjera për të bërë një lloj ndryshimi, për t'i bërë presion qeverisë, por është e rëndësishme si do të reagojë komuniteti ndërkombëtar. For some kind of change to pressure the government, but what is very important is how the international community is going to react. Po, e vërtet. A do të vazhdojë të këmbgul komunitetin ndërkombëtar për të hetuar të gjitha parregullsitë ose të përsërit zgjedhjet, apo do të fillojë të shpërfillë sepse thjesht, le të themi, mund ta shpërfillë? Kjo është pyetja kryesore. Let's say, can afford to ignore. This is the main question. We'll go back to the international. Do t'i rikthehemi reagimit të komunitetit ndërkombëtar. Doja të dija këndvështrimin tuaj për mesazhet që presidenti Vučić po citon rregullisht këto ditë, sipas të cilave perëndimi ka ndërhyrë në zgjedhje dhe po ndërhyn në situatën aktuale politike në Serbi. Si do t'i interpretonit ju këto deklarata të presidentit Vučić? In Serbia. How would you interpret these quotes of President Vučić? I believe these are messages sent primarily to the domestic public, because despite the government's, let's say, formal pro-European stance, there has. Besoj se këto janë mesazhe të dërguara në radhë të parë për publikun vendas, sepse pavarësisht, le të themi, qëndrimeve zyrtare pro-evropiane të qeverisë, ka pasur gjithmonë një lloj kundërshtimi në media, në mediat pro-qeveritare, ku BE-ja paraqitej si armiku i shtetit serb dhe popullit serb. Nënkuptohej gjithmonë se opozita po komploton me perëndimin për të destabilizuar Serbinë dhe për të rrëzuar qeverinë. Këto lloj deklaratash kanë qenë të pranishme këto vitet e fundit. Nuk është ndonjë gjë e re, thjesht nuk e kemi parë, ndoshta nga ky nivel më i lartë i qeverisjes, siç e shohim për momentin. Megjithatë, e shoh atë si një përpjekje për të delegitimuar disi opozitën në sytë e qytetarëve. Mendoj se ky është qëllimi parësor dhe gjithashtu rritja e mbështetjes për presidentin si dikush që është i vetmi që në përgjithësi mbron interesat serbe kundër të gjithë armiqve të jashtëm dhe opozitës së brendshme. Kjo lloj narrative mendoj se ka funksionuar në të kaluarën, thjesht nuk funksionon aq mirë vitin e kaluar, duke pasur parasysh një protestë të fortë që kishim vitin e kaluar, e cila nuk ndoqi asnjë linjë ideologjike, por u nxit nga përqendrimi i shoqërisë, që nuk ka të bëjë me politikën e jashtme, të qenit proaktiv. Janë bërë pak më të dëshpëruar, do të thosha. Tani ka një fushat shumë të fortë, po përpiqen të tregojnë se protestat, të cilat po vazhdojnë tani, janë një përpjekje për një vepër të re në Serbi, e cila gjithmonë interpretohet si një gjë e keqe. Pra, është një grusht i dhunshëm shteti i mbështetur nga ndërkombëtarët. So it's like a violent coup d'etat supported by Precisely. Pikërisht, më falni që ju ndërpres zoti Burazer, sepse ju përmendët fjalët e duhura, të artikuluara pikërisht nga Sergej Lavrov, ministri i jashtëm i Federatës Ruse. Ai tha se ajo që po ndodh këto ditë në Beograd është një grusht shteti i organizuar nga perëndimi kundër Vučićit, sepse ai refuzon të bëjë dy gjëra. Së pari, të njohë pavarësinë e Kosovës dhe së dyti të vendos sanksione ndaj Rusisë. Well, both the Russian officials and Russian pro-government, actually government-owned media in Serbia, so Sputnik and RT Balkan have been. Edhe zyrtarët rus, edhe qytetarët rus, në fakt mediat në pronësi të qeverisë në Serbi, pra Sputnik dhe RT Balkan,
kanë mbështetur qeverinë pas zgjedhjeve, por edhe para zgjedhjeve duke ndjekur linjën e asaj që ishte narrativi i medias pro-qeveritare, se Perëndimi po përpiqet të rrëzojë qeverinë dhe në thelb, opozita po përpiqet të destabilizojë vendin. Mendoj se kjo është një përpjekje e Rusisë për të mbështetur qeverinë, sepse Rusia preferon ta ketë këtë qeveri, të ketë një ndryshim regjimi. Kjo s'do të thotë domosdoshmërisht që Perëndimi është shumë ndryshe në atë drejtim, që dëshiron të rrëzojë regjimin. Mendoj se Perëndimi, si do ta quani, por kryesisht SBA-ja dhe disa shtete kryesore antare të BE-s, në të vërtetë janë të interesuar që kjo qeveri të qëndrojë në pushtet, në vend që të ketë një lloj destabilizimi në rajon, duke pasur një krizë politike. Pra nuk ka një ndarje aq të qartë lindje-perëndim. Mendoj se qeveria po përpiqet të gjejë mënyra si të marrë mbështetje nga Rusia dhe disa nga aleatët kryesorë perëndimor, por në ndryshim nga vitet e kaluara, tani ka më shumë mesazhe nga Perëndimi që tregojnë drejtimin e praktikave jo demokratike që po destabilizojnë rajonin. Pra pajtueshmëria ose bashkëpunimi i qeverisë me Kosovën nuk shihet si e mjaftueshme për të shmangur çdo kritik. Mendoj se kjo i ndryshon kushtet tani. Kosovo is not seen as being enough to avoid any criticism, and this is, I think, the game changer now. Precisely, and as a Pikërisht, do të vazhdoja me një tjetër pyetje zoti Burazer, ajo që tërhoqi vëmendjen e gazetarëve në këtë pjesë të botës, por edhe më gjerë, ishte një letër e dërguar nga qeveria serbe drejt Bashkimit Evropian disa ditë përpara zgjedhjeve, ku shkruhej: "Ne do ta mbrojmë Kosovën si pjesë e Serbisë, por do të vazhdojmë rrugën tonë drejt Bashkimit Evropian." Këto dy koncepte kundërshtojnë njëra tjetrën. Si e shpjegoni ju këtë qëndrim? A ishte ky për konsum të brendshëm për opinionin vendas, apo ishte një mesazh edhe për fuqitë perëndimore? Delivered to the main Western powers. Well, if we have in mind it happened only a few days before the elections, I think this gives you at least part of the answer why it happened, and Nëse e keni parasysh, kjo ndodh vetëm pak ditë para zgjedhjeve. Mendoj se kjo ju jep të paktën një pjesë të përgjigjes. Pse, çfarë ndodhi dhe kë synonte? Sigurisht që ka një përpjekje nga qeveria serbe për të ndryshuar mënyrën se si interpretohen marrëveshjet e Brukselit dhe Ohrit. Puna është se përtej arritjes së këtyre marrëveshjeve vitin e kaluar, BE-ja e ka mjaft të qartë se është angazhim për të dyja palët. Pra s'është e hapur për interpretim, por Beogradi është munduar që kur u bën këto marrëveshje, ti interpretojë si një tërësi detyrimesh, ku Serbia do të pranonte disa prej tyre, por jo të gjitha. Kjo i drejtohet kryesisht popullit vendas në përpjekje të tregojë se qeveria serbe nuk i tradhtoi interesat kombëtare dhe supajtua me ato marrëveshje. Është edhe një përpjekje për të ndikuar te ritmi se si zbatohet e gjitha kjo. Ndoshta duan edhe ta interpretojnë në një mënyrë që do të lejonte qeverisë serbe një farë hapësire manovrimi. Jam skeptik nëse do të ndodh kjo, sepse kemi parë mjaft qartë nga zyrtarët e BE-s se ata i konsiderojnë marrëveshjet jo zyrtare si shkelje ligjore, të paktën në perspektivën e BE-s, të Serbisë dhe Kosovës. As being formal, as legally binding, at least in terms of the EU perspective of Serbia and Kosovo. Mr. Burazer, what a Zoti Burazer, ajo që më tërhoqi vëmendjen ishte fjalimi i fitores së presidentit Vuçiç, i mbajtur në selinë e partisë së tij progresive. Nga njëra anë ndodhej Milorad Dodik, ndërsa nga ana tjetër ishte Andrija Mandić. Cili ishte mesazhi sipas këndvështrimit tuaj që ai po i jepte popullit serb dhe komunitetit ndërkombëtar, të cilët janë vërtet shumë të ndjeshëm dhe të shqetësuar për atë që po ndodh në Bosnjë, por edhe në Malin e Zi? Montenegro as well. Well, I believe the Serbian government is trying to show that it is doing a good job in protecting Serbs living in... Besoj se qeveria serbe po përpiqet të tregojë se po bën një punë të mirë në mbrojtjen e serbëve që jetojnë në vende të tjera dhe lufton për interesat e serbëve në vende të tjera. Unë mendoj se gjithë kjo narrativ për botën serbe është e drejtuar kryesisht ndaj popullit vendas, si një mënyrë për të treguar se qeveria është patriotike dhe nacionaliste. Kjo më duket situata më e çuditshme sepse në praktik mund të shohim se që kur erdhi në pushtet Aleksandar Vučić,
bëri shumë hapa në dialogun me Kosovën, të cilat ishin shumë të papëlqyeshme dhe që do të konsideroheshin si tradhti nga votuesit nacionalist, nëse do të ishin bërë nga dikush tjetër, por nga që qeveria këtu kontrollon media dhe deklaratat në media, mund t'i paraqisnin marrëveshjet si fitore të vërteta për Serbinë dhe si mënyra për të ruajtur Kosovën si pjesë e Serbisë. Por duhet edhe një sukses tjetër në lidhje me këtë për të treguar se je vërtet një nacionalist dhe patriot serb. Mendoj se këtu hyn në lojë gjithë kjo, po u bën pak shërbim edhe politikanëve sepse në vendet e tyre, ata kanë lojën e tyre dhe mendoj se kjo është në përfitim reciprok të gjithëve. Pra mendoj se një mesazh serioz për komunitetin ndërkombëtar, sepse në të njëjtën kohë mendoj se qeveria serbe po përpiqet të duket si faktor qëndrueshmërie dhe si dikush që nuk e lejon rajonin të rrëshqasë në paqëndrueshmëri, në përçarje apo në diçka më të keqe. Pra në këtë kuptim, është më shumë një lojë politike se sa një arsye për të shqetësuar. True secessionism or something even worse. So in that sense, it is more, I would say, a political game than some kind of a reason to be concerned. Mr. Burazer, a few days ago in this program... Zoti Burazer, para disa ditësh në këtë program pata një intervistë me zotin Dušan Janjić. Ndër të tjera, ai tha: plagosja e ushtarëve të KFOR-it në Zveçan në qershor, sulmi terrorist në Banjsk, pranimi nga Albin Kurti i draftit të ri të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe dhe manipulimi i zgjedhjeve të fundit në Serbi e ka ndryshuar rrënjësisht perceptimin për Vučićin nga ana e komunitetit ndërkombëtar. Tani, nga një zgjidhës problemesh, ai është ndërruar në vetë problemin. A jeni dakord me këtë opinion? The problem itself. Do you share this perspective? I think this is partially true. I think that all the events from last year have shown that Serbia the way... Mendoj se është pjesërisht e vërtet. Të gjitha ngjarjet e vitit të kaluar kanë treguar se Serbia, ashtu siç është faktor destabiliteti në rajon, pavarësisht ç'mund t'i premtojë qeveria Brukselit apo kryeqyteteve të tjera të BE-s. Pra në këtë kuptim, imazhi i qeverisë ka ndryshuar, por nga ana tjetër mendoj se Vučić shihet ende si dikush i aftë dhe i gatshëm në aspektin e arritjes së marrëveshjeve me Kosovën apo zbatimit të tyre. Me rritjen e këtij presioni vitin e kaluar pas Banjskës, tani pas zgjedhjeve, shikoni se qeveria po mban, le të themi, një qëndrim më pak të ashpër për disa nga këto çështje, si targat, kartat e identitetit. Të gjitha po ndodhin normalisht, pa debate të nxehura publike, pa polemika, ku e gjithë kjo paraqitet si normale, si në interes të gjithë qytetarëve në Kosovë, përfshirë edhe serbët atje. Në atë kuptim mendoj se qeveria ka ende disa ase në mëng. Është ende e aftë dhe e gatshme të bëjë hapa në normalizim, nëse kjo është ajo që do ta mbrojë këtë imazh të tyre si faktor destabiliteti dhe më bashkëpunues se pala e Prishtinës. It is still and willing to make some kind of steps forward in normalization if this is what is going to protect this image of them as being factors of instability and more cooperative than the Pristina side. Pra, zoti Burazer, sipas këndvështrimit tuaj, është e qartë për Aleksandar Vučićin se ajo që pranoi në Bruksel dhe në Ohër është ligjërisht e detyrueshme? It is binding in the eyes of the EU, and especially if we're talking about EU perspective of Serbia and Kosovo, it is definitely going. Në sytë e Bashkimit Evropian është e detyrueshme dhe veçanërisht nëse po flasim për perspektivën e BE-s në Kosovë dhe Serbi, patjetër që do të jetë një kërkesë formale. Pra në këtë kuptim nuk do të jetë as pak e mundur për të ashpërfillur. Qeveria serbe është përpjekur shumë të pretendojë se pasi nuk është nënshkruar dhe nuk është përfunduar, por vetëm është pranuar, ta përkthejmë në këtë mënyrë, për Serbinë nuk është ligjërisht e detyrueshme. Nëse flasim për këtë si një marrëveshje ndërkombëtare, mendoj se nuk është ligjërisht e detyrueshme. Të paktën ky është mendimi im. Unë nuk jam ekspert i ligjit ndërkombëtar, këtu shqetësimi kryesor është BE-ja, sepse i gjithë procesi është i lidhur drejt për drejt me integrimin në BE. E drejtë. Nëse BE-ja mendon se duhen rënë dakord, atëherë bëhet, nëse është e mundur ta shpërfillësh disi, por megjithatë, natyra shumë komplekse e të gjithë dialogut dhe korniza vërtet e ndërlikuar ligjore
do të thotë që është gjithmonë e hapur për interpretim, si konsiderohet, si kuptohet. Framework means that it is always open to interpretation. How do you consider this? What should it mean? Mr. Burazer, what is your view on... Zoti Burazer, cili është këndvështrimi juaj për ndikimin që ka sulmi terrorist në Banjsk në qëndrimin e qeverisë serbe ndaj dialogut me Kosovën? Towards the dialogue with Kosovo? I think that after this event and after the pressure coming from the West, primarily the EU, to investigate what happened and to prove. Mendoj se pas kësaj ngjarjeje dhe pas presionit që erdhi nga perëndimi në radhë të parë nga BE-ja për të hetuar çfarë ka ndodhur dhe për të vërtetuar apo për të treguar cilat ishin lidhjet mes qeverisë serbe dhe grupit të udhëhequr nga Vuçiç, mendoj se ka pasur, le të themi, më shumë vullnet për të bashkëpunuar dhe për të qenë më pak i ashpër në disa çështje, siç e përmenda më parë. Pra çështja e targave, të kartave të identitetit, sepse kjo situatja ka bërë më të vështirë Vučićit të mbrojë qëndrimet e tij më të ashpër. Sepse më parë Kurti shihej si i keqi, apo jo? Pra Kurti shihej si dikush që nuk bashkëpunon, si dikush që provokon tensione, që nuk është i gatshëm të arrijë normalizimin, që nuk do të zbatoj marrëveshjet ekzistuese. Kjo është ende e vërtet, por ngjarja në Banjsk dhe natyra e saj tani tregoi se pala serbe është mjaft destabilizuese. S'jam i sigurt cili ishte qëllimi i gjithë kësaj, por vetëm te fakti që armatos popullin dhe angazhon në veprime të tilla, tregon se ka një potencial për destabilitet të madh, duke përfshirë jo vetëm Kosovën, por edhe rajonin më gjerësisht. Pra kjo do të thotë se Vučić duhet të mbrohet nga këto akuza dhe nga imazhi i të ligut, që në fakt është fajtori që s'ka pasur një normalizim më të suksesshëm. Sepse mendoj se të dyja palët gjithmonë përpiqen të tregojnë se pavarësisht sa jo bashkëpunues janë, pavarësisht se si duan marrëveshjet, pala tjetër është për herë më fajtore dhe më pak bashkëpunuese. Ishte loja për 10 vitet e fundit që ende e shohim të luhet. It was the game for the last 10 years. And we still see it being played. There are many political analysts that Ka shumë analist politik që artikulojnë zoti Burazer këndvështrimin sipas së cilës ky nuk është më dialog normal politik. Pas Banjskës, ai është kthyer në çështje sigurie dhe jo më politike. Mesazhet që u dhanë në Prishtinë nga zoti Cameron, sekretari i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar, thjesht e përforcojnë këtë perspektivë. A jeni dakord me këtë? Amplify this perspective. Do you agree with it? Well, there is definitely quite important security, basically aspect of all of this, as we could see that for. Padyshim që ka një aspekt mjaft të rëndësishëm të sigurisë të gjithë kësaj, pasi pam se për një moment u duk se mund të kishte vërtet dhunë të konsiderueshme në të gjithë Kosovën Veriore, në një nivel të cilin ne nuk e kemi parë për 10, 15 ose ndoshta edhe 20 vjet. Pra ky është padyshim një shqetësim, sepse mendoj se problemi me këtë lloj incidenti është se nuk mund të jeni kurrë të sigurt çfarë do të ndodhë më pas. Ka një moment kur aktorët s'janë në gjendje të kontrollojnë më situatën ose se bëjnë dot plotësisht. Kështu mendoj se incidenti i Banjskës tregoi vërtet se mënyra se si janë shpalosur gjërat në të kaluarën nuk është e qëndrueshme, sepse status quo-ja mund të dalë shumë lehtë, jo vetëm në të shtëna apo vrasje të policëve apo parlamentarëve. Krijon edhe shumë tensione dhe dhunë midis komuniteteve. Kjo padyshim e ndryshoi perspektivën e perëndimit kur bëhet fjalë nga njëra anë për palën e Beogradit në dialog, por edhe për vetë dialogun, sa kohë mund të vazhdojë kjo pa një përparim domethënës për sa i përket përshkallëzimit. On the one hand, the Belgrade side in the dialogue, but also the dialogue itself, and how long can this continue without, let's say, significant progress in terms of de-escalating. And do you expect... A prisni një përparim domethënës, zoti Burazer, bazuar në atë që diskutuam deri më tani në lidhje me situatën e brendshme në Serbi dhe dialogun me Kosovën? To be frank, I do not see any, let's say, significant steps forward this year.
Të them të drejtën, nuk pash ndonjë hap të rëndësishëm këtë vit. Nuk mendoj ende se Serbia ose Kosova janë të gatshme të zbatojnë gjithçka, për të cilën është rënë dakord me mirëbesim dhe të çojnë drejt normalizimit, që nuk është vetëm synimi i marrëveshjeve të vjetshme, por edhe synimi i përgjithshëm i procesit të dialogut. Ende nuk shoh që ka pasur mjaft vullnet politik për këtë. Ne jemi ende, do të thosha, në fije të perit, ku është shumë e lehtë të kemi më shumë incidente, ndoshta jo në të njëjtin nivel, ose të njëjtit lloj si me Banjskën në shtator, por ky nuk është incidenti i vetëm që kemi pasur vitin e kaluar, kemi pasur disa incidente. Kjo është situata edhe këtë vit, sidomos duke marrë parasysh që këtë vit kemi zgjedhjet në Parlamentin Evropian, kemi zgjedhjet presidenciale amerikane. Pra, ky do të jetë një vit shumë i trazuar, ku nuk shoh se do të ketë mjaftueshëm përqendrim nga fuqitë perëndimore për të parandaluar destabilizimin dhe forcën për të shkuar drejt dialogut. Do të shohim ende, ndoshta është mendim shumë pesimist tani, ndoshta do të shohim një lloj përparimi, por jam ende shumë skeptik për këtë. Maybe this is too pessimistic now of a stance. Perhaps we will see some kind of progress, but I'm still very skeptical about it. I see. Mr. Burazer and Kuptoj. Zoti Burazer, ndoshta pyetja e fundit. Çfarë mendimi keni për rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në situatën e brendshme në Serbi? Sepse nga jashtë duket sikur Christopher Hill, që është një diplomat shumë i rëndësishëm, një figurë shumë e rëndësishme për sa i përket përvojës së tij të diplomatike në rajon, ai ka qenë disi i rezervuar në atë që thot për atë që po ndodh në Serbi, pra brenda vendit. Ai ka qenë shumë i frenuar edhe për sa i përket asaj që po ndodh në dialogun me Kosovën. Çfarë mendoni ju për rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Serbisë dhe dialogut? States of America towards Serbia and the dialogue? Well, there were some, I would say, different messages being sent by Ambassador Hill on the one side. Janë dërguar disa mesazhe të ndryshme nga ambasadori Hill nga njëra anë dhe nga Departamenti i Shtetit nga ana tjetër. Më duket se ambasadori Hill po përpiqet të jetë më shumë bashkëpunues ose të tregojë një lloj mbështetjeje të nënshkruar për qeverinë serbe dhe gatishmërinë që Amerika të mbetet partnere e qeverisë serbe. Mendoj se Shtetet e Bashkuara janë kryesisht të shqetësuara për qëndrueshmërinë në rajon për ta nxjerrur Rusinë nga rajoni, pra parandalimi i ndikimit rus. Një nga instrumentet kryesore, do të thosha, se si ta bëjmë këtë është të përfundoj procesi i normalizimit mes Serbisë dhe Kosovës, sepse ata e shohin si një mënyrë për të dëbuar Rusinë dhe si të stabilizojnë rajonin. Mendoj se Shtetet e Bashkuara ende e shohin qeverinë e tanishme serbe si një forcë politike, që është e aftë dhe e gatshme ta përfundojë dikur këtë proces dhe po përpiqet t'i japë ndoshta më shumë hapësirë manovrimi. Nëse shohim mesazhet që vijnë nga Departamenti i Shtetit, nuk duket më si mesazh shumë koherent. Mendoj se ka debate edhe në institucionin e politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara. It doesn't seem to be as a very coherent message anymore. I think there is also debate in the US foreign policy establishment as well. And we had Kemi edhe artikullin e botuar së fundmi në Washington Post, që ishte shumë interesant, do të thosha. More and more international media are covering the situation in Serbia with the focus on democracy in Serbia, but also the effects of this, let's say, undemocratic backslide. Gjithnjë më shumë media ndërkombëtare po mbulojnë situatën në Serbi me përqendrimin në demokracinë në Serbi, por edhe në efektet e tërheqjes jo demokratike për qëndrueshmërinë e përgjithshme rajonale. Kjo tregon ndryshimin e klimës në Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për Serbinë dhe rajonin, por a do të ketë vërtet ndikim në politikë? Është ende e diskutueshme, veçanërisht duke pasur parasysh të gjitha këto zgjedhje që do të mbahen këtë vit, sepse nuk duhet të harrojmë se ndryshimi i mundshëm i qeverisë në Washington në fund të këtij viti mund të sjellë ndryshime tektonike në politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara në nivel global, por veçanërisht do të thosha këtu në Ballkanin Perëndimor. Të gjithë aktorët po e mendojnë gjithashtu këtë skenar dhe po e mbështetin. Pra, në këtë kuptim, ky vit do të jetë shumë i trazuar, por ajo që do të ndodhë në nëntor do të përcaktojë pak a shumë si do të jenë 5 vitet e ardhshme. Shumë gjëra do të ndodhin dhe do të bëjmë sërish intervista të tjera së bashku për të sqaruar aq sa do të mundemi. Zoti Nikola Burazer, shumë faleminderit vërtet për kohën tuaj dhe për pikpamjet që ndat me shikuesit e Euronews Albania.
Ju jam jashtëzakonisht mirënjohës. Faleminderit shumë për ftesën. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, ndjes për zërin pasi gjendje gripale, dhe deri atëherë, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.